Urmë atë ndëruar të rishikues dhe mirë se erdhët në emisionin e shëndetit këtu në Star Plus Televizion. Ky është një takim i ynin në fakt jo i si të gjitha herëve të tjera, sepse jemi tashmë në ditët e fundit të muajit tetor dhe pikërisht këtë puntat ne do t'ja kushtojmë sensibilizimit për një sëmundje e cila për fat të keq është mjaft e përhapur dhe që sipas statistikave thuhet që një në 7 raste të vdekjeve shkaktohet nga kanceri i gjirit momentalisht. Ne sot do të jemi në fakt në një puntat ku më shumë do të sjellim informacione dhe sensibilizim për të gjithë shikuesit, për femrat. Do të flasim përgjithsisht për sëmundjen dhe pastaj edhe për mënyrat se si ne mundemi ta parandalojmë atë. Për të thënë të vërtetën, është një sëmundje e cila është edhe mjaft e kushtueshme edhe për të kuruar dhe kështu që ndoshta është më mirë që të kujdesemi për ta parandaluar atë përpara se të kalojmë në fazat më teshme të kësaj sëmundje. Unë kam kënaqësinë që sot me mua të diskutoj në studion e emisionit të shëndetit doktoresh Cidita Shpuza, mjekë e përgjithshme. Mirëmbrëma doktoresh. Mirëmbrëma. Të falenderoj që ke gjetur kohën dhe sot jemi ne ku ne do të flasim përgjithsisht për në fakt ndoshta edhe paksa të prekim muajin tetor dhe fushatat sensibilizuese që janë bërë deri më tani, por fillimisht le të flasim për kancerin e gjirit në mënyrë të përgjithshme dhe të informojmë shikuesit më shumë për të. Po, atëherë, kanceri i gjirit është kanceri që prek më tepër femrat së bashku me kancerin e qafës mitrës. Dhe është i dyti për nga vdekshmëria tek femrat pas kancerit të moshkripe. Po. Pak a shumë se si formohet një kancer në trupin e njeriut. Cikli qelizor në organizmin e njeriut është një cikël që ka një kohë të vetë të caktuar. Në qoftë se këtë cikël prishet dhe qelizat diferencohen, pra ndahen në mënyrë më të shpejtë dhe më të shpesht, atëherë ato kanë tendencë të formojnë masat të caktuara, që janë masa tumorale, por duhet të theksojmë se masa tumorale jo gjithmonë janë masa malinje. Në 8% të rasteve, masa tumorale janë masa beninje. Dhe sigurisht duhet të jemi të përgatitur gjithsesi të kemi pak informacion ndoshta edhe përpara se të friksohemi apo të panikosemi kur bëhet fjalë për këtë sëmundje. A mund të flasim në mënyrë të përgjithshme për disa prej shenjave që ndoshta edhe t'ja rikujtojmë? Shikuesit edhe mund t'i dinë, edhe mund të kenë lexuar apo të jenë të informuar, por përgjithsisht cilat janë ato shenjat specifike kur ne duhet të fillojmë të merakosemi, po themi? Atëherë një femër fillon dyshon ose ka suspekt për një prekje të gjirit, një prekje anormale të gjirit, zakonisht në qoftë se ajo ndjen një mas. Po. Por shenja kryesore është diskomforti ose që ajo ndjen tek gjoksi i saj. Masa është tipike që e drejton një femër drejt mjekut për një diagnozë më specifike. Nëse mund të flasim për, tashmë dihet që ka një rritje, por nuk e di nëse ju mund të na jepni një informacion më të saktë në këto vitet e fundit, ka patur një rritje të numrit të këtyre rasteve? Ose të paktën vetëm të rasteve të prekura, nuk po flasim për ato momentet kur kjo kthehet pastaj në një pjesë tragjike. Po, në që se shofim statistikat që na vinë kryesisht nga institucioni Amerikani kancerit, kemi një tendencë me rritje të rasteve të reja për vit, me rreth 0.3%, por vlen përmendet se kemi ulje të mortalitetit, po. Pra të vdekjeve me 1.3%, dhe kjo vjen si pasoje kapjes hershme, sepse kanceri i gjirit është një sëmundje e cila në qoftë se kapet në fazat para dhe trajtohet, nuk është vdekjeprurse. Ju kuptoj. Doktoresh Cidita, pra ju mendoni që gjithsesi janë sensibilizuar femrat, po thoni, me pjesën e kontrollit? Po, është bërë punë e madhe dhe vazhdueshme për sensibilizimin. Ditët e sot me informacioni është edhe më aksesueshëm. Kemi edhe rrjetet sociale, cilat nëpërmjet cilave mund të marrim informacione. E kuptoj. Fushata sensibilizuese që bën çdo tetor. Kështu që informacioni për atë që dëshiron të di, po themi edhe ka dëshirë të jetë gjithmonë një hap përpara dhe të përgatitet nuk është se mungon.
Doktoresh, çfarë mund ta thoni në lidhje edhe me mënyrat e kontrollit, përgjithsisht, të përgjithshme, cilat janë? Përveç edhe ndoshta pjesën pak të vetë kontrollit që do të kishim interes të dinim diçka më shumë. Atëherë, për sa i përket vetë kontrollit, femrat zakonisht pas moshës 20 vjeç, është mirë të fillojnë të bëjnë një vetë diagnostikim, të njohin pra trupin e tyre, të njohin gjoksin e tyre. Pas çdo cikli menstrual të përmuajshëm, është e mira që të bëhet një kontroll, vetë diagnostikimi. Vetë diagnostikimi bëhet në dy mënyra, atëherë, në para pasqyrës, në këmbë, mund të shohim nëpërmjet lëvizjeve të krave, lëvizjet e gjoksit. Në qoftë se gjoksi jon ndjek lëvizjet e krave ton, atëherë, pra konsistenca dhe morfologjia është në normë. E kuptoj. Kontrollojmë, shohim pra ndryshimet në formë, ndryshimet në ngjyrë, ndërsa mënyra tjetër është në pozicion shtrir, ku vendoset një jastik poshtë shpatullave tona dhe bëhet ai diagnostikimi nëpërmjet lëvizjeve cirkulare, prekim gjinë tonë dhe në të katër kuadratet e tij që janë të sipërme dhe të poshtme dhe shohim në çfarë ka ndryshime. Mjaftë interesante kjo që ju na tha dhe mënyra se si e shpjeguat, sepse ndoshta shumica prej nesh nuk është se jemi të informuara dhe dim se si duhet të bëhet kjo gjë. Pra, megjithëse duhet të kemi siguri tek vetja jonë apo sërish ndoshta është e nevojshme, sepse ndonjëherë mund të bëhemi edhe konfuze nëse me të vërtetë e kemi kuptuar apo gjithsesi tek mjeku në çfarë rastesh duhet të shkojmë, kur ne duhet me të vërtet tashmë të i drejtohemi. Ndoshta ndonjëherë është edhe pak e vështirë për të drejtuar tek një mjek, por atëherë, tek mjeku duhet drejtohemi në qoftë se shohim të ndryshimet tek gjoksi jonë. Atëherë, kemi disa shenja klinike tipike të prekjes gjirit, që fillojnë që nga tërheqja e muskulaturës, trashja e lëkurës, gjoksi merr një pamje tipike që quhet si lëkurë portokallit. Pjesa e thithkave të gjirit, të cilat mund të ketë sekrecione, zakonisht janë me ngjyrë të kuqe ose të zezë. Një skuqje tipike, po jo gjithmonë një skuqje duhet na bëj të shqetësohemi për. E kuptoj. Pastaj tipike që drejton tek mjeku është siç e përmenda ajo, prekja e një mase nodusi. Kjo shfaqet gjithmonë tek pjesa e gjirit apo ka raste, sepse shpesh herë kam dëgjuar femrat që thonë që tek pjesa e sqetullës për shembull mund të gjejnë ose mund të thonë që mund të kenë shenja. A janë edhe këto raste që ne mund t'i përfshijmë? Po, shprekja e limfonodëve, siç quhet në gjuhën mjekësore, që prekja tipike është ajo e aksilare, supraklavikulare. E kuptoj. Doktoresh, ndërkohë paksa për sa i takon mamografi, thjesht si një mënyrë e diagnostikimit, sepse shumë prej femrave njëherë nuk e din se kur në çmosh duhet të drejtohen për ta bërë një mamografi, e pastaj është edhe pjesa ndoshta e sikletit ose të tjera komplekseve që ata mund të kenë dhe që e neglizhojnë vajtin tek mjeku për ta bërë këtë mamografi. Atëherë, mamografia bëhet tek femrat mbi moshën 35 vjeç, në qoftë se ato kanë një histori familjare pozitive, pra një anamnezë pozitive për kancer gjirit, ndërsa dhe bëhet zakonisht një herë në vit për këtë kategori. Ndërsa për femrat e tjera është e këshillueshme të bëhet mbas moshës 39-40 vjeç, një herë në 2 vite, ndërsa për femrat postmenopauz këshillohet një herë në vit. Mamografia është një procedurë imazherike, e cila ka rrezatim të ullët, gjiri vendoset nëpërmjet dy pllakave plastike dhe bëhet një shtypje e lehtë, prandaj shpesh edhe kanë këtë sikletin për shku për shkak të diskomfortit që mund të ketë femra gjatë ekzaminimit, por është zgjatë shumë pak. Ndërsa frika tjetër që mendoj se mund kenë është sepse shpeshherë ne neglizhojmë veten dhe kemi këtë tendencë që gjëja çfarë nuk shihet, çfarë nuk preket, çfarë nuk perceptohet, nuk është aty. Rëndësia e mamografisë shëndron tek fakti se bën diagnostikimin e hershëm të kancerit gjirit dhe ka aftësi të kapi këto noduset në masi në 1 cm. E kuptoj. Doktoresh, po mënyra të tjera përveç kësaj a mund të ketë? Po, është ekografia, në qovë se ekografia në ndryshim nga
Mamografia ka rrezatim më të nalt dhe bën diagnostikim të noduseve mbi 1 cm. Në qofse me ekografia pastaj në ndanë noduset natyrën e tyrën, që se janë ujore apo solide, formacionin, konturet, vaskularizimin, si dhe një tablot të indit të gjëndror në përgjësi. Pastaj në qofse dyshohet, atëherë kalohet të pjesa e citologjisë, që është marrja biopsisë, për të ndarë natyrën e tumorit. Ju kuptoj. Faleminderit për këtë shpjegim, në fakt që ju na dhatë edhe shkall-shkall se si duhet edhe se si mund të bëhet ky kontroll në rastet kur ne dyshojmë për kancerin e gjuhit, ashtu siç doktoresh Sidita tha, është edhe mosha e grave të cilat janë postmenopauzës, po themi që duhet të bëjnë edhe më shpesh. Ju thatë që është një herë në vit apo jo, ndërsa për rastet ndërsa për rastet e zakonshme kur vijon mosha e 35-40 vjeç, këshillohet që të jetë një herë në 2 vite, nëse nuk ke histori pozitive për kancer gjirit, ndërsa një herë në vit, nëse ke histori pozitive të familjarëve, nëna, tezja, e kuptoj. Për kancer gjirit. Sepse mund të jetë ashtu siç ju thoni edhe e trashëguar, pastaj edhe mund të jetë genetike apo jo. Në vetvete nuk është e trashëguar, por është hereditare ose lidhet ngushtë me trashëgimin, me ndryshimet gjenetike. Jam bërë studime dhe është pas se ka mutacione dy gjeneve kërësore që quen BRCA 1 dhe BRCA 2. Ndërsa faktor tjetër reziku është mosha, si që përmënda prekja më e shpesht është ajo post menopaus, kjo vjen si pasoj e ndryshimeve hormonale në trupin e femrës, ulja e estrogenit si e ndryshime në organizmin e femrës, qënë ulljet imunitetit dhe kemi predispozit për të prekur më tepër nga patologjit malinje dhe jo vetëm. Faktor tjetër reziku që mund të përmëndim për kancerin e gjirit, mosha dhe trashëgimia se që përmënda janë faktor të pandryshushëm. Kemi faktor që quen faktor të ndryshushëm, këto lidhen kërësisht me dietën dhe stilin e jetesës. Obeziteti është një faktor tjetër risku, kjo vjen si pasoj e depozitimit tim dhe djamor i cili bën në mbajtjen e toksinave. Alkoholi, duhani janë pashtu faktor që janë faktor reziku, po nuk ka një lidhje direkte me disë për konsumimit tyre dhe zhvillimit kancerit gjirit. Është folur shumë dhe për këto kimikatet kancerogjene. Po. Janë kryesisht kimikatet të cilat kanë një natyrë të ngjashme me estrogjenin, të cilat gjenden tek plastika dhe në disa produkte kozmetike. Kështu që duhet kemi kujdes, po thoni edhe sa i takon kësaj pjese pak, apo? Këto studimet për pjesën e kimikateve janë kontroverse, sepse nuk është gjetë një lidhje specifike. E kuptoj. Por gjithsesi ndoshta kujdesi është i mirë dhe pastaj ndërkohë që ashtu siç doktoresha tha, është një kujdes i madh që duhet të tregojmë edhe në stilin e jetesës, edhe në të ushqyerit, sepse pavarësisht se ndoshta jo me një lidhje të drejtë për drejtë, por ato mund të ndikojnë. Po sa i takon rrezeve të ndryshme që ne marrim kur bëjmë kontrole për organizmin tonë, a mendoni që këto janë një faktor, efektet anësore, po themi të këtyre rrezeve ultraviolet mund të shkaktojnë diçka? Apo nuk ka diçka të... Nuk janë specifike që ka një lidhje me disë rrezatimit edhe zhvillimit të kancerit, sepse kjo mund të friksoj pak edhe teleshikusit, në qëse në i themi se rrezatimi është i dëmshëm dhe në shkakton probleme, problematiket më tesh me efektet anësore, mund të kene edhe frikë pastaj në diagnostikim. E kuptoj. Përsa i përket efektet anësore të rrezatimit atyre, ato dinë edhe janë aty, po jo se ka një lidhje direkte me disë rrezatimit edhe zhvillimit kancerit gjirit. Ju kuptoj. Unë i falenderoj shikuesit që po na ndjekin në këto momente dhe i përshëndes, i kujtoj që mundet të na ndjekin gjithashtu edhe në Facebook në faqen tonë zyrtare, ndërkohë që duhet bëj një falënderim edhe për sponsorët e emisionit të Shëndetit, duke nisur që nga Farmaci Vita,
si për herë tashmë sponsor dhe që i qëndron pranë këtij formati televiziv dhe gjithashtu edhe Max Optica, tek i cili në fakt mund të gjeni ofertat më të reja të syzeve për të gjithë familjen, për të rriturit dhe sidomos me shumë oferta për syzet për fëmijë. Do të jemi në një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer më një herë më pas ku do të vijojmë diskutimin në lidhje me informacionet dhe sensibilizimin për kancerin e gjirit, por duke u rikthyer paksa edhe situatës aktuale dhe punën që mjekët në fakt po bëjnë aktualisht në këtë kohë të vështirë pandemia. Giganti botror i lenteve Hoya sjell çdo zgjidhje që ju duhet për shikimin tuaj, për të shijuar një lloj çdo moment të ditës, pavarësisht kushteve të motit apo stilit tuaj të jetesës. Duke ju ofruar mbrojtje maksimale nga pajisje digjitale dhe çdo element tjetër që dëmton shikimin tuaj. Dhe jo vetëm kaq, përveç cilësisë, përfitoni edhe garancinë e produktit, deri në 3 vjet garanci për çdo lente që mban emrin Hoya. Lentet optike Hoya i gjeni ekskluzivisht në çdo dyqan të rrjetit më të madh optik në vend, Max Optica. Provoni vizitat me specialist shqiptar dhe të huaj pran dyqaneve tona në Net Center Lesh, si dhe në Shkodër në pedonalen e qytetit. Ejani dhe zbuloni shumë oferta. Farmaci Vita me produkte të certifikuara italiane, gjermane dhe franceze nga firmat më prestigjioze farmaceutike. Hapësirë mjaft të rëndësishme zëna dhe produkte të dermoestetikës si Filerina, Vito, Aestetico, Vichy, Korf, Helen Vita, Rilastil e të tjerë. Për në kur të ndjeshme ose që të ruani bukurinë dhe shëndetin e flokut tuaj, ju rekomandojmë bojën bimore Herbatin. Në kurimin e artritit ju ofrojmë Artilane për rigjenerimin e indeve kockore. Mos harroni që tek ne mund të gjeni edhe vitaminat Vita Biotic për të gjitha moshat. Farmaci Vita, farmacia në shërbimin tuaj. Adresa: Rruga Jeronim Derada, përballë Fakultetit të Shkencave Sociale. Dhe ambiente çlosa dhe të gjelbruara. Pallati ka një fasadë xhami të një cilësie bashkëore që lejon jo vetëm të shijosh pamjen e detit, por është e përshtatshme për çdo stin. Gjithashtu ajo që e bën të veçantë këtë pallat janë materialet, të cilat sillen nga Italia ku cilësia bën diferencën. Objekti është i pajisur me leje ndërtimi numër 65, datë 8 mars 2019, me të gjithë dokumentet e duhura ligjore, duke ju garantuar juve për investimin. Kthehemi sërish në studio tashmë në këtë fund të tetorit ku ne po diskutojmë lidhur me kancerin e gjirit dhe me mënyrat se si ne mundemi që
të sensibilizojmë njëri tjetrin, por kryesisht edhe të parandalojmë prekjen nga kjo sëmundje. Me mua në studio është doktoresh Sidita Shpuza. Doktoresh, biseduam paksa në pjesën e parë mbi gjyret kryesore, tani do duhet të dija më specifikisht të çfarë mund të themi për ata që preken nga kanceri i gjirit, kush mund të preket? Atëherë, nga kanceri i gjirit, statistikisht mund të preken 1 në 8 femra. Dhe risku dyfishohet në qovë se kemi histori pozitive të prekjes kanceri gjirit. Po. Por, këto shifra nuk duhet të na trëmbin, sepse si që theksova më përpara, nuk është një smundje vdekjepurse në qovë se kapet në fazat e ti të hershme. Mortaliteti ose vdekjet numrohen 1 në 38 raste ose vetëm 2.6%. Në vendin tonë, zakonisht shifrat na tregojnë për 400 deri në 500 raste të reja për çdo vit. Tendenca e rasteve të reja është në rritje. Kjo mund të lidhet edhe me depistimin edhe me screening që bëhet herët. Ndërsa mortaliteti ose numri i vdekjeve është në ulje, kjo vjen si pasojë e kapjes në fazat hershme dhe trajtimeve adekuate. Ju kuptoj. Pak më parë, doktoresh, ju thaj që teshme nuk është edhe që vështirë që të informohesh për kancerin e gjirit, sepse nëse marim edhe rjetet sociale apo postimet e ndryshme, studimet që bëhen, atje hidhen rezultatet, po themi. Po cilat janë mënyrat e tjera për mes të cilave mund të informohen vajzat dhe gratë lidhur me kancerin e gjirit, por edhe me mënyrat se si ata mund të parandalojnë? Atëherë, ne jemi në muajin tetor, që është muaj i sensibilizimit për kancerin e gjirit. Institucionet shëndetësore po bëjnë një punë lidhje me sensibilizimin, një punë që bëhet çdo vit, bëhen fushata sensibilizuese në terren dhe jo vetëm, ku informohen gratë për lidhje me këtë sëmundje, për ndalimin dhe trajtimin e tij, ndërsa në punën tonë si mjek përgjithshëm dhe të familjes, depistimi i kancerit të gjirit është një punë e përditshme, sepse ka disa kohë që Ministria e Shëndetësisë ka vendosur depistimin e grave të jetë detyrueshme një herë në 3 muaj. Pra në qendra shëndetësore, çdo femër duhet paraqitet një herë në 3 muaj për të bërë një diagnostikim lidhje me rrezikun për kancerin e gjirit. Ju kuptoj, një nisë ndoshta mjaft e mirë kjo me sa dhe ju po e tregoni, por nuk e di tashmë se si vjen respektimi ndaj këtij rregulli të ri që është vendosur. Ju si e shihni, po zbatohet jo nga ana juaj, por flas edhe nga ana e grave dhe femrave që paraqiten tek ju. Vitet e fundit për shkak se informacioni është më i zgjeruar, më i lehtë aksesueshëm dhe këto fushata sensibilizuese po shifen efektet pozitive të tyre. Tashmë edhe femrat janë vetë më të ndërgjegjësueshme dhe vinë vetë pranë qendrave shëndetësore për të marrë minimumin një informacion dhe së dyti për të bërë një diagnostikim ose një anamnezë ose histori të tyre. Në punën tonë përditshme, ne ndalemi tek anamneza ginekologjike dhe anamneza familjare. Përsa i përket anamnezës ginekologjike, ka të bëjë me ciklin e femrës, që fillon që nga pjesa e ardhjes së menstruacioneve, deri tek dëshira për të lindur ose jo, dhe kur është lindja e parë dhe sa lindje ka pasur. Ndërsa përsa i përket anamnezës familjare, pyesin lidhje me në qoftë se ka raste prekjes me kancer gjiri në familjen e saj. Familje, ju kuptoj. Ndërkohë që do doja të lexoja disa mesazhe që kanë mbërritur dhe sigurisht edhe t'ju kujtoja të gjithë shikuesve që ata mundet na dërgojnë mesazhet e tyre në numrin që është vendosur poshtë ekranit, por sigurisht edhe përmes rrjeteve sociale, në Facebook, në Instagram, ata mund të na shkruajnë në çdo kohë për pyetjet që kanë, por edhe për çështjet e tjera që kanë dëshirë t'i bëjnë objekt diskutimi këtu në studio. Mi mbrëma, po më pëlqen shumë si flet doktoresha, bukur dhe qartë. Ju faleminderit. Një tjetër mesazh shkruan dhe në fakt ka disa ankesa të tij personale, por në fakt në emisionin e shëndetit ne më së shumti merremi me pjesën e informimit, ndërkohë që sigurisht në strukturat e tjera mund të dërgohen edhe problemet dhe shqetësimet që
në fakt ne i kuptojmë mjaft mirë që ju mund t'i keni. Ne përmendëm edhe në fillim, është një sëmundje ashtu si edhe të tjera, në fakt që është mjaft e kushtueshme për të kuruar, kështu që duke marrë parasysh këtë pjesë, ndoshta duhet jemi vetë më të kujdesshme edhe ne si femra dhe të mundohemi që të bëjmë diçka herët dhe sa jemi në kohë. Një tjetër mesazh thot, cila është mosha që rrezikon më shumë për prekjen nga kanceri i gjirit? Ne e përmendëm, por ndoshta duhet ta përsërisim. Atëherë, mosha më e rrezikuar është janë femrat postmenopauzë, zakonisht 45-50 vjeç, sepse kjo lidhet me ndryshimet hormonale në trupin e femrës me uljen e estrogenit. Ju kuptoj. Ndërkohë, doktoresh, tashmë le të flasim paksa për pjesën e parandalimit. E përmendëm herë pas here, por realisht si mundemi ne që ta parandalojmë? Atëherë, parandalimi fillon që nga vetë ne, në ndryshimet e vogla që ne mund bëjmë në stilin tonë jetesës, duke filluar që nga dieta ushqimore, tek aktiviteti fizik dhe reduktimi i konsumimit të alkoolit dhe duhanit. Pastaj kemi vetë diagnostikimin, pra kontrollin e përmuajshëm që duhet bëjë një femër, zakonisht pas moshës 20 vjeç. Të njohim rradh par trupin tonë dhe ndryshimet që mund të ndodhin në trupin tonë dhe është depistimi dhe screening që lidhet me punën tonë. Ju kuptoj. Doktoresh, do duhet të ndalesha paksa tani tek pjesa e përballimit, paksa edhe emocional dhe psikologjik që mund të ketë një femër. Nuk e di në qoftë se ju keni hasur raste të tilla, por edhe nga ato që ne kemi dëgjuar, sa e vështirë është në fakt të përballohet në momentin kur kemi të bëjmë një rast të tashmë është i diagnostikuar që është pozitiv, është me kancer gjiri. Sa e vështirë është që të përballohet nga ana e një femre kjo? Pjesa edhe psikologjike, por ndoshta edhe fizike në jetën e përditshme. Po, përmendë pak koston ekonomike të trajtimit kancerit gjirit, po kostoja më e madhe është ajo psikologjike, sepse në qoftë se ne dyshojmë për një ndryshim në trupin tonë, atëherë kjo lidhet direkt dhe me mbarvajtjen e jetesës sonë, ndryshimet që ndodhin gjatë pjesës trajtimit, që në qoftë se kapet fazat të hershme, fillohet me ciklet e kemioterapisë, zakonisht kemi 5 deri në 10 cikle në mesatarisht, të cilat shoqërohen me shumë efekte anësore dhe me ndryshime në trupin tonë, që nga ato tipiket që dihen rënja flokëve, ndryshimet në peshë, luhatjet e humorit. Të gjitha këto sigurisht që duhet të merren parasysh, por ndoshta edhe janë një kosto jo vetëm për femrën, por edhe për personat rreth rrotu. Sigurisht edhe për familjarët, sidomos dhe gjithë ata që qëndrojnë pranë dhe i mbështesin deri në fund. Ka patur sigurisht edhe raste mjaft pozitive me rezultate të cilat kanë arritur që të kthejnë komplet, po themi, atë historikun edhe të rezultojnë mirë. Ndërkohë që doktoresh, tashmë do duhet të ndalesha paksa edhe tek puna që ju vetë bëni çdo ditë, puna juaj si një mjeke. Në përgjithësi, cilat janë ato problematikat, vështirësitë që ju hasni më tepër, por edhe pjesët e bukura në punën që bëni? Problematikat, mund të përmendim problematikën aktuale, situata e pandemisë, COVID-19, cila ka problematikat e menaxhimin e rasteve klinike, ndërsa për pjesën e bukur të profesionit ton, dihet është pjesa humanitare dhe ndërveprimi direkt që kena ne me njerëzit, që për shkak të pandemisë është ullur goxha. Ju kuptoj, sigurisht edhe kontakti. Keni patur vështirësi, po respektohen, po themi, ato rregullat dhe masat, a janë të friksuar njerëzit që edhe të drejtohen, po themi, tek mjeku gjatë kësaj periudhe dhe mund të kontaktojnë ndoshta në mënyra të ndryshme apo? Frika ka pasur oscilacione, do thoja. Për momentin, për shkak se është një situatë që ka dhe viroza të tjera stinore. Po. Frika është rritur, pasi COVID-i ka klinik të ndryshme, por shumë të ngjashme dhe me patologjit tjera virale.
për çdo shenjë vogël që mund kena, kena frikën e Covidit, dhe besoj se mujtë që janë për para, muajnë në torë dhe torë janarë dhe t'jenë mujtë fështirë si për ne dhe për njerëzit. Ju kuptoj. Një tjetër mesazh që kam bërëtur në numrin tonë të telefonit, thotë përshëndes doktoresh si ditën, më duken shumë të vlefshme sqarimet që na ka dhënë. Ju falenderojmë, falenderojmë edhe doktoreshën. Ndërkohë, doktoresh si dita, nuk e di nëse kam bërë diçka tjetër pas tonë në diskutimin që ne kishim, dhe së fundmi do doja edhe një mesazh nga ana juaj tashmë si mjeke, që do të keni për të gjithë shikuesit e emisionit të shëndetit që po na shohin tani live, kryesisht për femrat, një mesazh sensibilizimi nga ana juaj. Atëherë, unë do e filloj pikë së pari duke sensibilizuar jo vetëm femrat, por gjithë njerëzit që kjo situatë mos t'i lërë mbrapa diagnostikimit, trajtimit të ndjekjes së tyre klinike. Mos t'i harrojnë kontrolet periodike pranë mjekve. Sensibilizimi për kancerin e gjirit duhet të bëhet gjatë gjithë vitit dhe jo vetëm fokusi tjetë në muajin tetor. Dhe do thoja që për femrat që në qofë se ato kanë pas një histori tyre me kalimin e kancerit gjirit, të duhet të ndjenë si heroina dhe të vlerësojnë jetën dhe vetën e tyre. Ju falenderoj shumë, doktoresh Sidita, për fjalet që na dhatë, për sqarimet mjaft të vlefshme, që unë shpresoj që të kenë shkuar në veshin e duhur edhe sigurisht që të sjellin rezultate edhe më të mira. Faleminderit. Faleminderit juve. Falenderoj shumë edhe të gjithë shikuesit që kanë qëndruar me emisionin e shëndetit deri në këtë moment. Tashmë siç e tham që në fillim në një puntat disi ndryshe nga herët e tjera kur ne jemi marrë më shumë ti me sensibilizimin ndaj kancerit të gjirit, duke shpresuar për një shëndet të mirë të të gjithë juve, së bashku ne do të takohemi në javën e ardhshme. Pasioni jem është parukeria. Qëllimi është për me këthy në profesion. 39 të rinj u bën pjesë e projektit punësueshmëria të rinjve në Shkodër, mbështetur nga GizProSeed, zbatuar nga SOS fshatrat e fëmijëve në Shqipëri, duke rritur kapacitetet e tyre për të bërë agjent të ndryshimit në komunitet, duke thyer ciklin e papunësisë, përjashtimit shoqëror, varfërinë dhe emigracionin. Kjo është arsyeja që unë po vazhdoj këtë kurs profesional. Që të jemi një profesioniste e mirë në punë, duhet të kemi qeverisjes vendore. Të rinjtë e projektit zbatuar nga SOS fshatrat e fëmijëve në Shqipëri kanë zhvilluar aftësitë për jetën. Formimi profesional është mundësia më e mirë për punësim në të ardhmen. Përshëndetje doktor Maska. Me këtë mask dukesh fikse si një superhero. Sigurisht, sepse të gjithë superherojnë mbajnë një mask. Vërtet? Çfarë bën tjetër një superhero? Lan duart shumë shpesh me ujë dhe sapun, ruan distancën 1.5 metër, dezinfekton shpesh objektet që përdor, mbulon gojën dhe hundën me shami kur gollitet apo